Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Shumë pyetje që dua t'i diskutojmë bashkë dhe shumë besoj edhe opinione që duhet t'i japim edhe për publikun. Çfarë po ndodh me opozitën? Ka hyrë kohët e fundit në një betejë mes llojit, plus për komisionin e themelimit, por ju po organizoheni përveç atyre. Problematikat që ka opozita janë evidente, nuk është se do zbulojnë një gjë, do thonë janë dy grupe të ndarme, grupimi më i madh thosh. Themun. Gjykimi mund të jetë subjektivi imi, është i bashkuar në këtë federatën e opozitës. Grupimi tjetër, grupimi i bashkës, është edhe zoti Shehi, i cili nuk është bashkëngjit as njëri as tjetrit. Domethënë, unë mendoj që duke u bashku sa më shumë bëmi më të fortë dhe nështë më të kemi një shansë rotacioni. Naturisht, shansët nuk janë shumë, por gjithësësi sa më shumë, sa më afër të jemi, sa më shumë të jemi në numër, aqë për mjë dhe ishte. Por kjo diktohet edhe nga kodi zgjedhor pastaj. Neve nuk jemi bashku për shkak të zgjedhjeve elektorale, naturisht më vonë, nështë do kristalizohet edhe kjo punë, se si do hyet në zgjedhje, por më të ebër për zgjidhje disa probleme, për para se të shkojmë tek zgjedhjet elektorale, një ndërto është kodi zgjedhor. Na duket si një e drejtë e mohuar prishja e koalicioneve në mënyrë të njëanshme që bëri zoti Rama mbasi opozita doli nga parlamenti. Kështu që po mundohemi, domethënë, të bëjmë punë nëpërmjet atij komisionit, po edhe nëpërmjet tyre takimeve me publikun, që të mund të imponohemi që të kthehen këto koalicione të përbëra, sepse ka sinjale pozitive zoti Duka? Nuk shoh, unë jam skeptik shumë, gjithsesi ne jemi detyruar të bëjmë punën tonë. Problemi është që partitë të hyjnë gjithsecili me identitetin e vet. Në rast se do jetë ky lloj koalicioni që i quajnë koalicion, po me lista të mbyllura, qoftë me listat hapura apo me 12 qaqe, atëherë detyrimisht partitë e vogla për të mbijetu do të bëjnë pazare me një grupim të madh, faktikisht me rithemelimi siç është. Edhe atëherë do kemi, domethënë, do humbi identitetin partitë të vogla. Bile më mendoj që s'kam pse vazhdojnë më, të jenë, të ekzistojnë. Se drejt kësaj po mundon ta çojnë këtë punë në dy parti, një parti djathtë, kush do ngjeli, kush do mbijetoj rithemelimi po themi, apo nëse do ishte Basha dhe partia e majtë. Sepse këto kushte janë shumë diskriminuese për partitë e vogla.